Besoj gjithsesi nga ju e ka dëgjuar fjalinë që thotë mos u shqetëso se çfarë thonë tjerët për ty. Por askush nuk i thotë se si ta bësh këtë. Si të mos shqetësohesh kur dikush flet keq për ty. Si mos shqetësohesh kur dikush flet negativisht për ty. Si mos shqetësohesh kur dikush bën thashëtheme për ty. Që ta zbulosh këtë, duhet ta shikosh këtë video, kështu që mirë se erdhe në kanalin tim. Unë jam Silva Pjetri dhe ky është programi vjetori që unë kam vendosur ta quaj Growmas. Growmas vjen nga fjala grow, që do thotë rritje, domethënë zhvillim. Dhe për këtë flet edhe kanali im që ne të rritemi, zhvillohemi, të punojmë me veten. Dhe mas është Christmas, domethënë mbaresa e Christmas. Në fakt më erdhi ideja nga kjo vlogmas që dëgjojmë shpesh herë, thash okay, vlogmas sikur nuk më shkon shumë mua. Okay, po bëj Growmas. Edhe mendoj që i shkon shumë mirë këtij programi. Me që tani në dhjetor kam vendos me fol më shumë, me postu më shumë dhe me fol për tema tilla, tema shumë spontane. Dhe sot më erdhi kjo ide, thash okay, pse mos tulem edhe të flas me ju dhe t'i tregoj disa mënyra, disa teknika se si mos shqetësohesh më se çfarë thonë njerëzit e tjerë për ty. Ta filloj me lajmin e keq. Lajmi i keq është që njerëzit do flasin gjithsesi për ty. Si e bane, si nuk e bane, si fole, si nuk fole, si e realizove ëndrrën, si nuk e realizove, njerëzit do flasin gjithsesi për ty. Dhe lajmi i mirë është që njerëzit do flasin gjithsesi për ty. Por në këtë rast njerëzit mund të flasin mirë, pra ka njerëz që flasin mirë, ka njerëz që flasin keq. Domethënë lajmi i mirë është që njerëzit mund të flasin keq për ty dhe lajmi i mirë është që njerëzit mund të flasin mirë për ty. Shiko, sot ka dhe njerëz që nuk e kanë shumë problem a flasin njerëzit negativisht a pozitivisht për ta, thjesht ata duan që njerëzit të flasin për ta. Sepse mund të jenë njerëz që duan të rriten, që duan krijojnë atë publicitetin e vetes, domethënë reklamimin e vetes, kështu që nuk ju intereson. Kështu njerëzit do flasin gjithsesi për ty i dashur, kështu që thjesht lëshoje këtë kontroll nga jeta jote dhe thjesht vazhdo. E dyta, ti ke frikë se njerëzit e tjerë do flasin keq për ty, sepse edhe ti e ban vetë këtë. Domethënë, vërtet ti nuk don që të tjerë të bëjnë thashëtheme për ty, por dhe ti bën thashëtheme për tjerë. Le ta pranojmë këtë. Le ta pranojmë që nuk ekziston një person që një herë të vetme nuk ka bën thashëtheme për tjerë. Okay, gjithë bëjmë thashëtheme. Por ideja është që mos ta teprojmë me thashëtheme. Ideja është që ti spari të vetë, ta kthesh gishtin te vetja dhe të ndalosh së bëri thashëtheme për tjerë apo ti gjykosh tjerë apo ti marrë gjatë gjithë kohës për gojë tjerë, kështu që mendoj që kur ti ndalon se bëri këtë te vetja jote, nuk e për ta pas problem pastaj a bojnë thashëtheme apo jo tjerë për ty. Okay? E di se është e vështirë, nuk ka shumë e lehtë të mos flasësh për tjerë, por shiko, të tregoj pak nga vetja ime. Unë si person nuk mund të më thënë që nuk kam folur asnjëherë për tjerë apo nuk kam bën thashëtheme, po mund të jem nga njerëzit e pak që realisht njerëzit që më njohin e din shumë mirë se unë nuk flas, nuk jam një tip që sa ulem tavalin thjesht e përgojoj tjetrin. Domethënë, kam gjëra më të rëndësishme me bën se sa me përgoju tjetrin, se sa me gjyku tjetrin. Kështu që mendoj që sa më pak na i gjykojmë tjerë, sa më pak na bëjmë thashëtheme për tjerë, sa më pak na flasim keq për tjerë, aq më shumë ose më mirë aq më pak do kena na problem se a do a bëjnë tjerë kundrejt nesh. Domethënë, thjesht mendoje pak një moment këtë, sepse është shumë më rëndësishme. E treta, ti ke frikë që njerëzit do flasin keq për ty, do mendojnë negativisht për ty, apo do gjykojnë ty sepse ti thellë mendon ashtu për veten tënde. Thellë ti e ban me veten tënde. Shikoj, nëse do ishe një person që ka vetbesim, që i flet mirë vetes, që ka kujdes nga mendimet e veta për veten e vet, për veten tënde, nga mendimet e veta për veten tënde, nga mendimet e tua pra që ke për veten, ti nuk do shqetësohesh se çfarë thonë tjerë për ty. Por momentin që ti nuk ke vetbesim, momentin që ti i flet keq vetes tënde, momentin që ti e gjykon veten tënde për çdo gjë, momentin që 99% kohës mendimet e tua për veten janë negative, atëherë do shqetësohesh për mendimet e tjerëve, do i marrësh për bazë mendimet e tjerëve, do lëndohesh nga mendimet e tjerëve, sepse ti thellë ndihesh ashtu për veten tënde. Kështu që përforcoje vetbesimin tan, rritë vetvlerësimin tan, kupto që je mjaftueshme dhe puno me ito bindjet negative që ti ke për veten tënde. Për vetbesimin keni disa video këtu në kanalin tem. Kam bë shumë video për kufit, për se si me arrit vetvlerësimin. Domethënë mundesh me pa sa më shumë video të tilla, mundesh me i praktiku te vetja jote, me marrë mësime, me arrit vetbesimin, vetvlerësimin
Dhe automatikisht nuk do ndihesh fare keq nëse dikush e ban apo jo, sepse thjesht intereson, nuk të intereson më. Thjesht ti e din se kush je, thjesht ti e din se çfarë do bësh, se ku do të më shku, se ku do të më arrit, edhe për tjerë, domethënë mendimi i tjerëve për ty nuk ka fare rëndësi. E katërta, nuk e ka për detyrë askush me të pëlqy, sepse fundit as ti nuk i pëlqen gjithë. Kështu që këta thjesht duhesh me pranu se edhe ti ke njerëz që nuk të pëlqejnë, që nuk i duron dot, dhe pse duhet gjithë tjerët me të pëlqy ty ose me pas një mendim të mirë për ty. Ashtu siç ti nuk e ke për tjerët, njerëz të tjerë kanë drejtën mos e pas një mendim të mirë për ty. Kështu që ti shqetësohesh për 8 njerëz që mendojnë keq për ty, por ke harruar që në këtë botë jena 8 bilion njerëz. 8 bilion. Dhe mes i tyre 8 bilionëve njerëzve ka mjaftueshëm njerëz të mirë që duan marrë një tentane. Okej, por ti thjesht nuk i ke leju sepse je rrethume nga njerëzit e gabun, nga njerëz që të pasqyrojnë atë gjë që ti duhesh me përmirësu te vetja jote. Çfarë tham që duhet me përmirësu? Me përmirësu vetbesimin, me përmirësu vetvlerësimin, me punu me kufit e tu, me punu në përgjithësi me emocionet e tua, me plagët e tua, dhe automatikisht ti ke me tërheq njerëzit e duhur një tentane, njerëz që kanë me të reflektu atë mirësinë që e ke te vetja jote. Por thjesht ti duhesh me punu me veten. Kur ti punon me veten, ti ja hap rrugën njerëzve të duhur në tentane. E pesta. Sepse kështu duket sikur përshaj greqisht. E pesta. Mos e prano kritiken e askujt i cili nuk e jeton jetën që ti dëshiron, jetën e ëndrave tua. Nëse dikush të kritikon, nëse dikush flet negativisht për ty, nëse dikush bën thashëtheme për ty, pyete veten ku është ai person, kush është ai person. A është ai person atje ku ti dëshiron me qenë? A është ai person duke jetu ëndrat e veta, jetën që ka dëshiruar gjithmonë? Pyete, kush është ai person? Sepse na shqetësohemi shumë për njerëz që nuk kanë arrit asgjë në jetën e vet, nuk kanë bë asgjë të mirë për jetën e vet. Okej? Gjithmonë mendoj këta, domethënë për mua kjo ka qenë life changer, domethënë ma ka ndryshuar mënyrën se si unë mendoj. Thjesht pyete veten, kush është ai person? Çfarë jetë ka? Çfarë bën? Ai ka arritur qëllimet e veta, sepse një person që i ka arritur qëllimet e veta, që a zhvillu, që a shtrit, nuk do të gjikonte ty, thjesht do të motivonte ty, do të ndihmonte mu rrit mu zhvillu dhe ti. Okej? Kështu që rrethojeni ato njerëz, edhe nëse nuk ke ashtu njerëz në jetën tënde, thjesht dëgjoj më shumë nga këto njerëz. Hyn dhe shiko video, sot rrjetet sociale janë pa fund me informacion. Domethënë, mundesh me gjetë njerëz që realisht ndihmojnë me rrit vetbesimin tënd, me rrit vetvlerësimin, me përmirësu emocionet e tua, me i shëru plagët e tua, domethënë ka plot informacion. Dhe këta kam përmend në shumë videot e mia sepse është diçka shumë e rëndësishme, sepse na dëgjojmë njerëz që nuk na japin asnjë vlerë online, okay? Të dëgjoni njerëz, edhe nëse nuk i ke fizikisht këto njerëz nuk ka problem. Unë jam rrit, unë jam zhvilluar shumë duke dëgjuar këto njerëz, kështu që thjesht dëgjoj këto njerëz. Nuk e di njerëz, unë mendoj që flas pak si shumë shpejt, shpresoj që kuptohem, por është mënyra e jeme e shprehurit kështu. Do mundom që me ul pak tonin dhe me ul pak shpejtësinë teme, por nuk e di, duket sikur nuk jam rrjedhshëm, kështu kur flas avash. Edhe kur flas shpejt më duket sikur jam vetvetja, por mendoj që duhet edhe me përmirësu ma shumë komunikimin tem, sepse kur flas shpejt më duket sikur disa shkronje, disa germa mikin, edhe kur e dëgjoj përsëri vitin më duket sikur nuk e kam thënë pastër fjalën dhe sikur nuk ka kuptuar mënyrën e duhur, pavarësisht se unë e kuptoj, por për dikant tjetër që nuk kam mësuar më dëgju, ndoshta nuk e kupton, okay, por jam edhe unë duke punu me veten, jam edhe unë duke u përmirësu. Dhe fundit njerëz, e gjashta, e shtata, e gjashta. Pak rëndësi ka, e gjashta po shtata, e fundit. E fundit është nëse ti jetu një jetë për mju për 7 tjerëve, ti nuk je duke jetu jetën tënde. Mos jeto sipas pritshmërive të tjerëve. Nëse ti jeton se, okay, po çfarë do mendoj ky që unë e baj këta, por apo thjesht nuk merr vendime për pa i pyet tjerët, pa marr me miratimin e tjerëve, atëherë ti nuk jetu sipas pritshmërive tuaja, ti jetu sipas pritshmërive të tjerëve. Ti je duke jetu jetën e tjerëve dhe mos e çoj jetën tënde dam. Mos ja dhuroj jetën tënde dikujt tjetri. E ke vetëm një herë këtë jetë me jetu. Jetoje sipas pritshmërive tuaja, sipas dëshirave tuaja. Mban ato gjëra që gjithmonë ke dashur me i bë. Pa rëndësi ka se çfarë mendojnë tjerët për ty apo jo. Tjerët e them edhe një herë do mendojnë gjithsesi, kështu që jetoje jetën tënde i këtë jetë që e ke vetëm për veten tënde.
Okej, kaq kisha për sot. Shpresoj që kjo video ka pëlqyer, ishte shumë spontane, ishte shumë e shpejt. Thjesht jam multu, e kam bërë këtë video dhe kaq. Dhe shpresoj që t'ju pëlqej, shpresoj që t'ju ndihmoj dhe shikojmë në videon e radhës që mund të jetë ndoshta nesër ose pas nesër. Ju përshëndes shumë. Mua.